Arrestohet dhe ekstradohet nga Kopenhageni Danimarkës, Kristian Sulaj Martini, i cili akuzohet si autori vrasjes me armë zjarri të Ferdinand Polis në datë 20 mars të këtij viti, në vendin e quajtur Kryqëzimi i fshatit Grud në Shkodër. 27 vjeçari nga Shkodra ishte në kërkim ndërkombëtar për muajin mars, pasi arriti që të arratiset më një herë pas ngjarjes përmes Murishanit në Malin e Zi dhe më pas në Danimarkë. Ndërsa këtë të premte është ekstraduar në Tiranë për t'u përballur me akuzat, i riu akuzohet për vrasje me dashje në bashkëpunim të nardit të bujtinave, së bashku me tre personat të tjerë që arrestuan me një herë pas ngjarjes. Tre të arrestuarit janë Alfred Martini, 20 vjeç, që është vëllai i autorit, dhe dy vëllezërit Gilbert Toma, 26 vjeç, e Kleandro Toma, 29 vjeç, të dy banues në lagjen Skënderbeg. Vëllai i autorit, Alfred Martini, deklaroi pas arrestimit se ja kishte dhënë makinën vëllait Kristianit, por pa ditur se çfarë do të bënte. Ndërsa vëllezërit Toma janë shprehur se i dhanë makinën tip Audi vëllait Alfredit, pra autorit të vrasjes, por nuk e dinin se çfarë kishte planifikuar. Ndërsa më pas makinën ua kishte sjell Alfredi, megjithatë gjykata i la në burg. Nardi i bujtinave po kthehej nga servisi i makinave pasi kishte riparuar automjetin e tij Foristrat ku ju bë dhe atentati. Ai po udhëtonte bashkë me Jovan Mirashin, punonjësin e servisit, në momentin kur Kristian Sulaj ka qelluar në drejtim të biznesmenit për t'u larguar më pas me motor. Ndërsa gjatë kontrollit të territorit në vendin e quajtur Ura e Mesit, u gjeti djegur plotësisht edhe motori i patarka i përdorur nga autori gjatë kryerjes së ngjarjes. Një ndër pistat ku pohetohet për vrasjen e polis është edhe shkuara e errët e tij. Në vendin Fshinj, Itali, ai rezulton të ketë qenë i përfshirë në disa aktivitete kriminale, madje edhe i dënuar nga gjykata në Itali.